Pra shëndetin nga Roma, Vladimir Kosturi. Mbi të gjitha shëndeti, i pari shëndeti, kështu na thuhet, sa e që ne kërkojmë në këtë situatë shtetërëthimi, këtë situatë izolimi, të dim sa do vazhdoj kjo loj situate dhe qëfar do bëjmë. Po gjoja sot telefonatat me televizionet, shqiptare, ka i komunikimi televizion me qytetarët, që qytetarët që ajnë halët dhe televizionet e izgjidhin, këta pra guardianët e financës ndërkombëtare të atyre spekulatorëve të George Sorosit e kompani, të cilët propozojnë ose krijojnë iluzionin tek njerëzit sikur po bëjnë avokatin dhe sindikalistin e tyre. Dhe një person me drejtë i thotë i guardianit të televizioneve, gazetarit, drejtuesit për të televizionit, i thotë të emisionit që është, i thotë, dakor, thotë, po rrim mbyllur për shtëpia, thotë, po çfarë do të ham? Pyetja shumë e qartë. Çfarë do të ham? Pyet tani, thotë, shëndeti, thotë, mbi të gjitha, thotë. Shëndeti po, thotë, po, tani, shëndeti, në qoftë se unë nuk kam të ham, si të dalloj shëndetin? Dhe, sepse jemi në këtë situatë, kjo nuk është vetëm në Shqipëri, në Itali, kudo se dhe këtu është njëjta gjë. Tani, vetëm që në Shqipëri i shtohet ajo doza e shqiptarisë, doza e gërsisë shqiptarisë. Ajo doza e rilindasve të vjetër dhe rilindasve të rinj e shqiptarisë në shërbim të pushteteve të egra liberiste në kontra që na prunë, që na krijojnë situata të tilla izolimi, situata të tilla prove për të na hequr liritë. Pra ato rilindasit e mëdhenj të viteve 900, që ne themi ishim burra që mbrojtën Shqipërinë, shitën pasurinë, dhe në lindas e të rinjë me edhi ramën. Këta kanë atë dozën e shqiptarisë, që ose ti nuk zbaton atë urdin liberistë që ti të nështrimit, që ti nështrohesh, që të humbasë shëndetin dhe të thonë shëndetin këtë gjitha dhe bubu në shpi, që ose ti nuk zbaton të linjë të egrët, të thonë je primitiv, je i përpambetur, nuk ke ngjelur mbrapa. Kjo është Shqiptaria, se Shqiptaria këtu këmbgur gjithmonë, thot, neve, thot, armiku i Shqiptarve, armiku i Shqiptarve janë Shqiptarë, thot, Shqiptaria, Shqiptaria laike, marimemës, apo Shqiptaria fetare, visnaqës, janë të dyja bashkë, të njëtën gjithonë. Dhe, kjo Shqiptaria, tani, ju thot, rrinim për shpia, thot, s'ka gjithë se s'kini të tani bukjove, luni shëndeti, shëndeti mi gjitha, shëndeti mi gjitha, ta ka kuptu mirë dhe e visnaqës, shëndeti mi gjitha. Sepse shëndeti sot është bërë një ndër mallrat cilësisht kryesore që tregtohet. Dhe ky bën mirë se që mbledh paratet e tjera, bën dhe ky një spital. Spital kontinental, thotë, është për njerëzit, për shqiptarët. Spitali i shqiptarëve. Por thotë do jetë me lek, me para. Do të thonë shëndeti, pse i është kriju kjo situatë? Dhe çfarë po bëjmë tani, çfarë duan të bëjmë me këtë, çfarë eksperimenti, se po bëjmë një eksperiment të shik në rang planetor, i përqendruar në Itali kryesisht për Evropën. Por mos flasim për Shqipërinë, se Shqipëria është tamam një parcelë eksperimentale që e paraprim. Është më përpara se sa Europa, se nëse këtu mund dalësh me një makinë private, Shqipërinë vlejë fare. Tu ka kriju një burg më të hekurt. Më të hekurt. Dhe kisha fjalën sepse liberizmi shprehet në forma laike, fetare, disa fetare thotë janë punë të Zotit, i pruri Zotit. Elvis Naci, Bamirsi që thotë që pranon parate atyre shqiptarëve, se shqiptarë për shqiptarë, që zdiës nga e kanë origjinën të para, janë para drogën, do të janë para tretis armës, tretis të organeve njerëzve. Jo, i pranojmë se janë ndimet shqiptarëve, jo ndimet e punëtorit serbë. Një punëtor, një serbë, jo, se serbë i në zbulon plakët. Dhe këj ka edhe këj atë spitalin kontinental, si e quen në Tiranë, dhe thot është me lekë, thot. Problemi këj është dhe zë, për të me kanë bëllën për shpia. Sepse e kanë shëndëruar të drejtën themelore që shëndeti, po jo vetëm në Shqipëri, po Shqipëri është më ekstreme, edhe në Italinë që jetojmë, që ka qenë strukturë, dhe më thënë ajo asistenza shëndetësore, si të thosh, ka qenë shumë më mirë, dhe 10 vitë e fundit është gati përgjysmuar, dhe më thënë ka një kapacitet gjysëm të përgjysmuar Italia për të përgjigjur njerëzve për shëndetin. Sepse shëndeti, kjo e drejtë themelore, duhet të paguash. Ky është problemi. Shëndeti është bërë biznes.
Dhe është biznes i privatëve të mëdhenj, biznes dhe investacit. Në emrin e bamirësisë aty, por gjithmonë biznes. Sepse po ndërtojnë një ndërmarrje të shëndetit, ndërmarrje, azienda ospedaliera, thonë këtu në Itali. Pse do të ekzistojë kjo ndërmarrje? Ndaj edhe është dyshimi që gjithë ky presion që ka ardhur, ka ardhur prej ndërmarrjeve farmaceutike. Prej atyre që na shesin shëndetin. Thonë, do t'i esh mirë me shëndet, pagoj para. Po s'pagoj para, do të vdesësh. Dhe tani, kanë mbyllur njerëzit për shtëpi, dhe thonë, mos hajdi në spital. Vdes në shtëpi. Kështu edhe për kthejmë. Vdes në shtëpi. Do të thonë, shëndetin, tani, virusin e hodhë ti. Unë tani duhet të vdes, duhet të mbyllur në shtëpi, dhe të vdes në shtëpi për virusin që hodhë ti. Për virusin që kanë krijuar këto në laboratore. E kuptoni se kush është thelbi për mendimin tim. Sepse ky sulm, kjo luftë no, jo me armë jo konvencionale, si thotë Irani, apo si akuzon dhe Kina, për virusin korona, erdhi mbasi, mjekësinë e quen asistenza shëndetësore spitale, dhe tjere i quen zero. Në Shqipëri i kanë eliminuar fare ose i kanë privatizuar. Dhe më dhe këtë biznesi mbi shëndetin është provuar në pandeminë e 2009-ës për gripin e derit, unë spjegova në videon e më pashme, në të cilën u vërtetua konkretisht që gjitha jo është organizuar nga korporata farmaceutike Novartis, që o të ka emrin, korporata nga multinacionalja, si të Shqip, nga shumë komshja, Novartis, e cila është ajo që drejton të OMS-in, që drejton të organizatën dhe botërorit shëndetsis. Këtu është problemi, sepse shëndeti është të një biznes. Do të shërohesh, do të jesh mirë me shëndet, ta shkatërrojmë fillim shëndetin, me forma nga më ndryshme që të ushqimi që blenë, njerëzit punojnë. Njerëzit punojnë dhe duhet punojnë për të rrugë shëndetin. Në të vërtet, punojnë dhe shkatërrojnë dhe shëndetin. Dhe shteti, që është ai që është më afër njerëzve, si thua, nuk i shërben tani rujtjes së shëndetit njerëzve, por i shërben këtyre multinacionalëve, këtyre shoqërive shumë komshe, organizatës botërore të shëndetësisë, e cila jep alarmin mbasi është shkaktuar dëmi. Tash pak në 2009 u provua që kjo kompania, si thua, multinacionale, shumë komshe, multinacionale Novartis, tregtoi, domethënë, u dha alarmi i pandemisë për gripin e derit 2009, me qëllim që të shitej vaksina. Dhe ku Italia, ju thash dhe herë, harxhoi vetëm Italia gati 200 milionë euro për të blerë këtë vaksinë, dhe kjo vaksinë nuk u përdor në vërtetë. Se nuk u përdor, përdoret shumë pak, u përdor një pjesë tjetër u shkatrua. Pra, thelbi kush është? Thelbi është ta kanë goditur tek shëndeti njerëzve. Thotë shëndeti mbi të gjitha, ruajini shëndetin dhe godasin shëndetin. Godasin shëndetin dhe ndërkohë e kanë shndruar të drejtë në shëndetit në një biznes. Në një biznes, pra. Këtu është pikë e kryesore. Do të thotë nuk duhet të ekzistojnë shpitale private. Nuk duhet të ekzistojë një lëviz naçi që thotë unë po bëj spital me çmime më të lira. Duhet të ekzistojnë spitale për të gjithë. Se në qëse egzistojnë spitalet për gjithë, do të dhe virusin nuk e hedhin me ata. Ata e hedhin virusin sepse janë interesat private që lozin bi shnetin e njerëzve. Ndaj, nuk është teori konspirative. Shë normale, do shesi vaksina. Do shesi i vaksin. Problemi kush është tani? Po këta si shtuat me i gurë, godasin disa zoqë, se të duhet dy zoqë, por më shumë se sa dy zoqë, godasin me i gurë. Sepse problemi është ta në mbyllën për shpije tani, por problemi është, në bas një muaj, dy muaj, që kujtu në satorim shpi, si do jetë jeta më mbrapa, sepse këta bën një preashtim, si të thuash, një diçka të jashtëzakonshme, po do vazhdoj kjo lloj, ky modeli qeverisjes jashtëzakonshme, që do të thonë ti sa dalësh jashtë, kontrolloj policia, e thot ku po shkon dhe nga po shkon, e të japësh një certifikat, do vazhdoj kjo lloj modeli qeverisje, që këta të bëjnë eksperimentet të tjera me neve, me ne për të na hequr çdo lloj lirie. Ky është problemi, sepse problemi është që mbas kësaj, përveç kësaj shkatërrimi ekonomik që po bëjmë, përveç ai që tani po godasim, do të thotë këtu është një luftë në 360 gradë në vërtet. Do të thonë se s'ka kuptim që unë të rrim burrë në shtëpi, unë qoftë se nuk jam i smur,
Fakti ish nuk jam i smur. Kam një kol, kam një kol kronike, kemi diku disi të zhvuar neve. Dhe ke frikë të një kolit dhe sepse thonë një e smur nga koronavirusi. Unë që nuk jam i smur, unë do të tashtë. Sepse unë nuk jam rrezik për tjerë. Në momentin që dalë të porta, s'ka pse të më thonë policia pa kështu ku po shkonë. Dhe më thonë, unë e nuk kuptojnë që fse kjo ishe bërë vërtet shërbim njerëzve, duhet të izoloheshin vetëm njerëzit e smur të infektuar, pjesa tjetër vazhdojnë dhe të punonte që tër vjetat vazhdojnë. Jo shtetë rrëthim që djetë fillimi, pos djetë dhe do të gjemë dhe një Vasco Rossi, këto Hollywoodianët, apo Gjovanotin, këto këngëtarë dhe mdhej, këta miliarder, ta për vete e mdhej, këta të mdhej, në mbyllon për shpia, thotë mos të vizni. Sepse këta kanë miliarder. Pra, filozofia ose mesazhi kush është i kësaj video? Do të thonë unë dua lirinë. Unë nuk jam, nëse jam i smur, nëse jam i smur do rin krevat e tjerë tjerë. Nuk është kjo tani rik tu dhe mos telefonon spitalit, mos hajtë në spital, po vdis në shtëpi. Jo, unë dua ta, nuk jam i smur, nuk jam rrezik për të tjerë, dua lirinë time. Ti nuk mund më kufizosh të liri mua. Që unë mos punoj tani, mos kem ku të ha, dhe ti të marrësh akoma edhe për pushtet, që nesër të bësh një hap tjetër. Që të marrë ngushtosh gjithmonë më tepër lirinë dhe ku e dim ne se ku duhet të arrijnë këta? Sepse fakti që këta elementin kryesor, të drejtën kryesor që shëndeti e kanë bërë biznes të qelbur, biznes të qelbur dhe zë. 2009 në Italia dhe përsi zdeje ka paguar 200 milion euro për të blerë një vaksin të cilë nuk e përdori e shkatëruan e hodhën. Dhe ata që e bën këtë gjë, ishin, kishin lidhje direkte me organizatën botërore të shëndetësisë. Këtu është pislaku, vëllezër. Sepse në rast sikur shëndeti, sikur të ndalohej krijimi ndërmarrjeve private të shëndetësisë, tip Elvis Naçi i Bamirësit, po të ndalohej kjo gjë, këta nuk do ta bënin dot këtë biznes, nuk do ta ndosnin ambientin me viruse sepse s'kishin asnjë lloj përfitimi, sepse është përfitimi material, përfitimi financiar, ai që e çon përpara këtë sistemi liberist, dhe paralel me përfitimin financiar të tyre, me qënë se parat spostohen, dikur spostohen nga të varfrit tek pasurit, po pasurit vetë, tani pasurit po spostohen nga gjithë njerëzit të planetën, duar të pak vetëve në Washington apo New York. Kështu që në qëse se ekziston, dhe njerëzit duhet ta kuptojnë këtë gjë. Bazisht kemi fuqi ta ndryshojmë sa jam, duhet të flasin njerëzit. Që të ndryshohen si thua, të kuptojnë kush është ku vjen e keqja. E keqja vjen te privatizimi i shëndetit. Në një drejta themelore ti mbasi mbi ushqimin e prishur, më helmon, pastaj më mbrapa më propozon që me paratë e mia të prodhosh vaksinën për të më smurur akoma më tepër. Kështu e nuk kuptoj. Që unë të vazhdoj që shëndeti të jetë objekt të jetë një merrëshe si thua, një mall që ata të bëjnë biznesin e tyre për të më hequr më lirit dhe sa fuqit e mjetë marojnë fare dhe sa jetë e jonë të shuvet dhe po ta vini rej për ta mbyllur vitin se zdo të zjas këto qa bëjnë ka gjërë të qudishme sepse këta në paraqisin për shembull si emancipim, do bëj video tjetër për këtë feminizmin. Feminizmin e feminilizimin, si të është institucionave, futjen e grave në përpër shtete, në qeveri, si Spiropalje, ku diunë në qarjanë, se si audije ma gjitha të Shqipëri, ku është vetëm një Edi Rama që është bësit zombi që dim nga dheri tani, edhe i jepa të mesaj dhe të rrini, thotë s'kini parë gjë akoma, e ku diunë të kapësha të kapësh, edhe dalin këto tani të feministët, si që janë në Europë tani, ke tre feministe. Merkel, Angela Merkel, ke Lagarde, Christine Lagarde e Bankës Qendrore Europiane, ke edhe van der Leyen të Komisionit të Europës, më thënë tre gra. Feminizmi nuk është emancipacion, nuk është emancipacion i grave feminizmi. Feminizmi është një metodë qeverisje për këto, për liberistët, si që është edhe aji i bamirësi servis nashit. Janë metoda qeverisje të liberizmit.
Kështu që nga kjo situatë pra pyetja bëhet. Sa do zgjasim, nuk duam ne shëndeti mbi gjitha, ne mbi gjitha e dim ne që shëndeti është mbi gjitha. Sa do zgjasim, kjo heqje lirish. Që unë mos kem të drejtë punoj, unë jam mirë me shëndet. Unë nuk jam rrezik për të tjerët. Sa do zgjasim që kjo dhe si do jetë situata në momentin që të mbaroj, sa do kemi humbur. Dhe çfarë duhet bëjmë për ta rikuperuar? Sepse që do humbim gjithë. Nga kjo, do të dalim më të goditur mbasi të mbaroj. Problemi është çfarë do ndodhi më mbrapa. Sepse dikur natyrisht do mbyllet kjo si do. Po çfarë pushteti do të marrë akoma ata dhe sa liri do kemi humbur neve. Pra, kjo është, do të thënë nuk është thjesht një çështje e pandemie, do të thënë një çështje thjesht një luftë biologjike. Është një problem politik mondial, si thua, planetar, i arkitektuar në tavolinë, nuk është konspiracion, i arkitektuar në tavolinë, për deri sa, thashtë dhe i e presidenti, shnetin atë e kam bërë mallin kryesor, të godasin pikën më të dobët, ku të fanë shtemi gjithë dhe të zhveshit si thua, aty është presionim i madh, dhe është bërë ky mall, që shëndeti, i cili ty të heqë lirinë, pase. Kush është kura e kësaj? Kura është e drejtë e shëndetit. Nuk duhet të ekzistojnë ndërmarrjet private që lidhen me shëndetin e njerëzve. Për shëndetin e Roma, kjo është për sot, Vladimir Kasturi.